Përshëndetje të ndëruar shikues dhe abonent të kujtesa sport me pamje të asaj kupe trofeu të ligës së parë. Do të nisim transmitimin dhe komentimin e kësaj ndeshje në mes të Arsikolla Dritës dhe Istogut, ose Istogut Arsikolla Dritës pasi ndeshja luhet në Istog. Është ky takimi dytë i finales së play-offit në mes të këtyre dy skuadrave që arritën deri në finale. Skuadra e Dritës duke e mposhtur Marikona Hill Prishtinën, ndërsa Istogu e eliminoi As Prishtinën, pra u eliminuan dy ekipet nga kryeqyteti. Ndeshja e parë që u zhvillua ditë më parë në Gjilan përfundoi me fitore relativisht bindse të Dritës me rezultatin 92-74, pra me 18 pikë diferencë. Kështu që në rast të fitores së Dritës sot, atëherë Drita do ta fiton trofeun e ligës së parë, një herit edhe promovimin në Super League për edicionin e ardhshëm në vend të Vllaznimit, ku Gjakovarët do të jenë pjesë e ligës së parë, ndërsa skuadra tjetër, pra finaliste Istogu, do të hipotetikisht do të kishte një rast tjetër pasi do të luante me ekipin e Trepqës në barazh ose në play-out. Sidoqë tjetë, ndeshje tjetër pra në kohë, sot vendosët gjithë shka, në rast të fitores e Istogut, varsisht në sarin me koshoverazh më të lartë se ta fitoj Dritën, se sa që Gjilana si të bën nga Istogu kalojnë tutje, nëse rezultati në fund do tishtë me koshoverazh i barabart, atër do të kishim vazhdime pra, në qëfar do lojmë njëre, sot vendosët gjithë shka, për atë arsye pomë dhe trofeun e pomë, dy aksionët e para, shënon në kundër zbritje skuadra e Dritës pikët e para në ndeshje për Arsikolla Dritën nga Arjan Mehmeti. Për ndryshe, peshët startuese në këtë takim janë me Tek Istogu Fisnik Uniku, asistuesi fenomenal i ligës e parë, për e shojmë treshe për Istogu, në nisim e tre pikë vendasit. Bashkë me Unikun është edhe Mirlind Zekaj, treshja, themi, kryesore e ekipit, përveç Fisnik Uniku, Tek Istogu, Pepaj, Januza e Shabani në fartë, Skredja mungon në peshën startuese. Skredja, Shabani, Pepaj dhe Uniku, themi, është kjo katërshja që bartë, zakonisht barën kryesore tek skuadra e Istogut. Në anën tjetër, Barmor, Mehmeti, Shala, kapiteni Qendrim Demi dhe Bardhja Kupi përbëjnë peshën startuese të Arsikolla Dritës. Shojmë aksionin radhës për Gjilanasit, fotet në depërtim aty, nuk ka pikë për Bardhja Kupin. Në fundë, Fisnik Uniku qetëson gjërat aty në nënkor dhe njësë aksion në ri për vendasit, një gjuajtje radhës për 3 pikë. Skuadra edhe e Dritës edhe Istogut në duel, njëra me Marikona e Prishtinën, tjetra me As Prishtinën, ishin pa dyshim, pa kontestueshëm favorit dhe e fituan, themi kështu, kushtimisht me lehtësi takimet, edhe pse në fakt gjysmë finalja në mes të Istogut dhe As Prishtinën u desh shkonte në 3 takime, pra që Istogut asiguronte këtu në këtë palestër në ndeshën e tretë kalimin tutje, pasi As Prishtina në përballë në dytë në kryeqytet fitoi, për dallim ka Arsikolla Drita që pa ndonjë problem kaloi tutje, po shohim aty edhe kryetarin FETAU të federatës, pranë tij edhe Faton Kushumliun, si gjithnjë që këto ndeshje të rëndësishme i përcjell komisari garave. Pam, ka vija gjuajtjeve të lira, nuk pati shënim pas ati Endwani Pepaj. Në tjetër Mehmeti atje, një floater dhe shënimi aty për Gent Shalën për rezultatin 5-6.
pika 4 të Gent Sholës. Në anën tjetër, një tjetër gjuajtje nga distanca, nuk ka shënim për Istogun. Mundësi e radhës atje me një coast to coast. Xavier Barmore shënon pikën e parë, pikën e parë personale dhe të tetën për skuadrën e dritës tani ka përfshin plus 3 në anën tjetër. Me shpejtësi shënojnë pikët e radhës Istogu. Edhe një herë përmes Ardit Pepajt. Vjedhin topin tani Istogu, aty Pepaj shkon vetë në kundër zbritje, por nuk e lejon në qëndrim Demi ta përfundoj kundër zbritje në anën tjetër. Me tapit shënon Bard Jakupi, po problem. 7-10 prap e përsia prej 3 pikve në të mirë të skuadrës dritës. Uniku drejtar që edhe nuk gjuan shpesh që kam përmendur edhe në njërën prej transmitimeve të kaluara kundër AS Prishtinës. Uniku është prej atyre lojtarëve që edhe futet në aventura edhe në depërtime individuale edhe deri afër koshit duke të rrequr lojtar prapa vetës dhe pas vetës dhe pastaj asiston një jashtë perimetrit, për këta arsye dhe është të mja situaci më mirë i ligët së parë. Qojmë 19-10, topi do t'i takoj Musafirve. Pra do të shojmë edicionin arshëm Superligës, a do t'i bashkan gjitet qytetit, a them kështu, i Gjilanit me dritën, apo Istogu me ekipin e Istogut. Do të shojmë në vend të Gjakovës sezonin arshëm, ku do t'u thojmë për t'i përcjellur ndeshjet nga vendin Gjarës. Shpresojmë që deri atëherë sa do pak që është e mundshme të normalizohen gjërat edhe sa i përket shikuesve, duke shpresuar që deri atëherë spaku një numër i caktuar edhe do të vakcinohen tek ne në mënyrë që gjërat të fillojnë të kthehen normale së dal nga dal, si që dhe pritet në për sportet të tjera evropiane që nga edicioni ashëm të kthehen tifozët në për palestra të basketbolit apo dhe në tribuna të fushave të futbolit. Time out i par në këtë qerek të par. Përfundon ai time out i kërkuar nga trajneri Fikret Shatri i Istogut, 19-12, prapë e përstia 3 pik, vjedhin topin tani aty i Istogu, mirë po nuk ngutët kapiteni Diamant Shabani për e të ardhin e bashkëlojtarve. Uniku, gjuajtje për 3, nuk ka shënim atje nga Zekaj. Shojmë në anën tjetër tani, Arsi Kola dritën në baseline aty. Një tentim i Mehmetit, por nuk arrin që në fakt ishte Xavier Barmore. Është ndalë loja.
Deri më tani pikët absolute thuaj se të gjitha i ka shënuar tek i Stoku Ardit Pepaj me 7 pikë të tij. Stoksoi edhe një 2 pikësh të Zekajte. Vjen pikët e radhës për dritën duke ngritur tani edhe përsi në plus 5. Uniku shkon në 2 hapsh aty ja disa prej atyre momente për atë që thash me asistim pastaj jashtë perimetrit derisa Pepaj me pikën e 9 personale edhe njerë ngushton rezultatin në vetëm 3 diferencë, 11-14. Shkuar në anën tjetër tani drita. Umbin topin aty, Gjilanasit, Shabani. Nuk ngutën Istogu. Joniku kësaj herë tentoj koshin, me gjitha ato në fund topi do të takoj dritës, duke se njërë prej lojtarëve të Istogut ka prekur i fundit topin ja këtu. E pat Mirza Skrelja. Gaboj në anën tjetër edhe Musaferët shpërdoroj mundësinë që prapë t'iki në rezultat dhe në e përsi. E prapë pik të radhës për Istogun, ishte treshe duke barazua rezultatin në 14-14. Shojmë në baseline, kontër përgjigje me një eshme nga Bardh Jakupi. 3 pikshi Bardh Jakupit. Prapë 3 për para skuadra e dritës. Pam aty për pak qast edhe Fikret Shatrin, dikur lojtari Prishtinës. Joniku në vinë të gjuajtjeve të lira. Është i sakt në tentimin e parë. Pas asaj treshe që shënoj pak qaste më parë. 2-2 Fisnik Joniku. Shënon pikën e 5 personale. Vetëm gjusë më koshe e përsi ose një pikë për skuadrën e dritës. 2 minuta e pak dherë në fundë në këti që reku prapa tje. Fotet në depërtim Xavier Barmore dhe shënon pikën e 4 personale. 16-19, shojmë Joniku. Shëndaj loja, duke se Gençala shka këtëm faul aty. Shë personale ati e dytë. Edhe njerë Joniku në vinët gjuajtjeve të lira. Joniku gjatë pjesë regu të sezonit kishtë një mesatare në mes 12-13 pikve për ndeshje me 3 rebounds dhe mesatare prej 6 asistimeve. Serios që tjetë kujtojmë atë në ndeshjen e 3 gjusë më finale kundra së Prishtinës. Kishte diku në Mosgaboj 15 apo 16 asistime vetëm në atakim. Përshojmë edhe trajnerin e dritës Gyltekin Selimin. Ndryshe treshe gjyqtarë për këtë përpallje përbërt nga Daut Mehmeti, Dardan Maxhuni dhe Amar Gjekovic.
Kundër zbritja atje e Stogut. Pik të rallës për Vendasit që edhe njerë barazojnë rezultatin në 19-19. Është nda loja aty, duke se ka pasur faul nga kapiteni Diamant Shabani. Është personalja ti e parë. Jakupi lëshon topin aty për Barmur. Nuk shkoj për tresh atje, qëndrim Demi, gjithë një Demi. Shëputja e ti nga gjusë më distanca, nuk ka shënim, në fund kontrolon Labinot Kelmendi. Skrelja, Kelmendi, Shabani dhe njerë. Kapiteni i skuadrës, Shabani, bukur asistimi për Mirza Skreljen, por nuk arrin shënon Mirza Skrelja, e më pas edhe shkakton faul duke e ndalur aty Bardja Kupin që del me shpejtësi në kundërzbritje. Kështë e treshja më herët e Fisnik Unikut. Shohim dhe me njerë kundër përgjigja në aksion në radhës nga Bardja Kupi. Dy treshët e vetë me dirë më tani në. Në faktë, dy treshë ka i Stogu, harova edhe atreshën në fillim gardit Pepaj. Shohim një step back aty, airball. Arian Mehmeti nuk ka pik për dritën. Ishte tentimi 5 nga 6-75 nga lojtarët e dritës, njëherë kanë qenë sakt dhe më tani. Në anë tjetër 33% janë vendasit 2-6 nga distanca, po e shohim një tjetër treshe. Labinot Kelmendi edhe ai shënon këtu janë pikët e tij të para dhe nis me një 3 pikësh duke kaluar Istogun në epërsi. Pas asaj epërsie në fillim të ndeshës prej vetëm një pike. Jemi në 10 sekundat e fundit të qerekut të parë. Të shojmë vjedhe topi aty. Me gjitha të blokod në Niman Magjarajnë, nuk e lejon atje Arian Mehmeti që në kundër zbritje të shënon. Ha dhe hakimin e Fikret Shatri, cilë që tjetë 22-19, qereku i parë në fond në të mirë të Istogut prej plus 3 pikve. E përsi e cila në pjesën më të matë të këti qereku të parë ishte për dritën, pra. Me satarish më shumë të kishin 3 pike përsi gjatë pjesë më të ma të këti qereku të parë, por në fund me një sëri të sukseshme të Istogut arin që ta kthejn disavantajin në e përsi. Ka filluar edhe qereku i dytë. Shohim aksionin parë ishin Istogu, nuk arrin çënojnë dajën tyre të parë, por për pak të humb topin aty edhe skuadra e dritës, por rikuperon dhe shënon qëndrim Demi treshe. Kjo treshe që vjen në momentin e duhur për të parazuar rezultatin në start. Interceptohet pasimi Topi Vjedhur, pasimi gjatë atje drejt. Edhe njerë për qëndrim Demin që shënon seri
prej 5-0 në këtë start. Të Qerekut të dytë për skuadrën e dritës që me njerën ka minus 3 shkojnë në plus 2 e përsi tani. Start i mirë i Qerekut të dytë për Gjilanasit. Që në anën tjetër atje, insiston në Dardan Maggiaraj. Përfundon në kohë para para aksionit, dhe pse Maggiaraj kishte ofër aty Labinot Kelmendin. Shumë ofër se sa Shabani në anën tjetër. Shpërdorojnë mundësin e 24 sekundëshit të aksionit skuadra e Istogu që nuk arin të konkretizojnë. Në anë tjetër, pikë të shpejta nga skuadra e dritës, dirisa regjia tje pona i pëtë ato atrasin para prak të Istogut, 22-26. Ende pa pik Istogu në këtë fillim të Qerekut të dytë, nuk ka shënim as për skrelin aty. Shohim edhe njerë Demi, kapiteni i dritës. Qëtë një Demi, rolling, shfar, mashtrimi mirë, në base atje i vetëm. Nuk shënam me meti me gjitha atë, po shikoni rebound aty nga skuadra e dritës e Nis Morina ishte me gjitha të topit do t'i takoj Istogut, nuk ka pik për dritën. Fisnik Uniku kësejet prap në parket pas një pushimi të shkurtër. E në kundër spritje skuadra e dritës me Xavier Barmor shënon për sëri një Qerek i dytë fenomenal për Musafirët. 9-0. Më në fund vijen pikët e para pas 2 minutave gjysë më gati për Istogu në këtë Qerek të dytë. Ishim pikët nga Mirza Skredja. Plus 4 repërsia e Arsti Kola dritës. Barmor atje për Mehmetin. Mehmeti, një floater i ti, nuk ka shënim, Skrelja me rebound. I dyti në ndeshje. Uniku për 3, i shkurtër. Nuk ka shënim. Në anën tjetër, qojma. Shte faul aty në Barmor. Cili do tjetë në vinë gjuajtjeve të lira. Edhe njerë imbuluar nga dy lojtarë aty, Kelmendi dhe Pepa i Xavier Barmor. Por para se të ekzekutoj dy gjuajtjet e lira, do të kemi time out. Për ndryshe, ai shënimi i vetëm deri më tani për Istogu në këtë Qerek të dytë nga Mirza Skredja. Për Skredin ishin pikët e para në ndeshje në 7 minuta pak që është në parket. I dhe gjuam shkurtimisht instrukcionet e dy trajnerve. Barmor në vinet gjuajtjeve të lira. Dere më tani 8 pik Xavier Barmor. Nuk shënon në tentimin e parë nga vija e gjuajtjeve të lira Barmor. Qojmë në tentimin e dytë. Është i saktë. Pika e ti e 9. Drita plus 5. E përsin më të lartë e patën 6 pik. Sa momente më parë. Qojmë në anë tjetër tani Istogu atje. Nuk shkon për treshe. Istogu me gjitha të tentimi aty nga Mjelin Zekaj, me gjitha të nuk ka shënim, por
rebound në sulm atje dhe arin çënon Artit Pepaj. Pikët e ditë të para në këtë çerek të dytë, pika e 11 për Pepajn. Gushtohet tani rezultati në plus 3 për Dritën. E maty Rinar Ahmeti nga një distancë me vërtet të largët, nuk ka shënim. Ishte rebound nga Kermendi, i dyti i tij në ndeshje. Shohim atje, nuk arrin që të shënon nga distanca. Pepaj tani nuk ka pik për Istogun. Për ndryshe, skuadra që poshtët sot këtu, ose ekipi nën kampion të quaj ndeshjen kundër Trepqës në play-out, do të zhvilloj të hënën e ashme pra në 26 prill me fillim nga ora 17 dhe normalisht do të keni rastin ta përcjellni takimin në kujtesa sport. Dhe ndërsa kampioni sot zyrtarisht do të konfirmohet promovimi në 5 Star Superligën e Kosovës. 26-29, ka kaluar gati gjysma e pare, Qereku të dytë, pikë të reja për skuadrën e Dritës, Arjan Mehmeti, pika e 4 personale vetëm. Dhe njerë plus 5, Drita, gjuajtje për 3, shënim tjetër 3-she për Istogun, e 4 të asot, Merlin Dzekaj, pika e 5 të ti, 3-she e parë, dhe para, pare 3 pikës në Qerekun e 2, pas ato e 3 3-sheve që patën në Qerekun e parë, blokada tje nga Artit Pepaj, qojmë në anën tjetër, Dzekaj, rëshqet aty, gabim në apa, po, rëshqitin atë kundës britje. Mirlin Dzekaj shpërtërohet mundësia e Istogut që ta barazojnë rezultatin në këtë kundës britje. Dhe njerë e pa më blokadën e Pepajt, Shatri diskuton me Mirlin Dzekën që është zëvencuar. Mehmeti bukur në lejapë, por nuk ka pikë për të. Istogu dali me shpejtësia atje, Shabani kapiteni që është kthyer në vend të Dzekajt, nga baseline, tentimi aty për Pepajn, nuk ka treshe, por është ndalë loja nga gjyqtari Djekovic. Kishte e faul, pra. Në takimin e kaluar tek skuadra e Dritës kishte mjaft lojtar me pikë 2 shifrore, përveç 5-shës startuese edhe Ahmeti kishte pikë 2 shifrore 12. Pra, efikasiteti i lartë ishte nga 5-shja e parë e Dritës me 18 pikët e Mehmetit. Një double-double tje dhe 13 rebounds. Uniku barazon për ndryshe rezultatin. Në ndeshën e kaluar, Uniku ishte shpërthyes me 25 pik të shënuara. Pra ishte realizatori më i mirë i skuadrës së Istogut. Shënoj diku 1/3 e gjithë pikve të skuadrës, që kishin 74 pik, 25 për tyre kishte Uniku dhe 4 asistime. Do shta nën mesatorën ti të zakonçme sa i përket asistimeve. E përveç ti, Pepaj kishte 18 pik, 8 rebounds, Skrelja 10, 9 rebounds dhe 10 pik. Këta ishin realizatorët me pik dyshifrore dhe më të mirë, por duhet përmendur në ndeshën e parë kundër Dritës, kapiteni Shabani përveç 8 pikve pati edhe 18 rebounds. Pikosh në kosh për në vjarë, hej. Deli ma për para, dhe taj, kushe ka topin, edhe kushe ka. Ajen, ajen që tur, të dektari shumit kime po plët, kur del tja mo, tja kushu. Ashtë të kjaq, por,
që këtu me po të blokun, arma tut me po të blokun, vetë ka më dalë. Edhe vetë cilë, parë dhe në pyten, mas asojna, tu, ku shoshme. Diamant, ti, Gabi, ti nëzitësht të via gjytëve tira, mu të pasi të të zbetë poshtë të tonere. E në të gjumë fillëmisht të trajnerin Selimi që edhe kërkoj time-out të trajneri dritës, pastaj edhe shatrin me taktizimin e ti. 3 minuta e 23 sekunda dhirë në fund të qereku të dytë ose pjesë së parë. Ky qerek për momentin po i takon në musafirve nga Gjilani 12-9. Me njerë me shpeci e njësë lojnë aty, drita nuk ka pikë për Barmor, Uniku në anën tjetër. Dhe me shpeci atje, mirë po është fauluar Fisnik Uniku, playmaker i Stogut. E shojmë atje si për trajnerin Fikret Shatri impenjuar maksimalisht. Kemi faul në sulm nga kapiteni Diamant Shabani, është personalja ti e tret. Do qete kujtes shumë që është tani 3 personale Diamant Shabani. 6 rebounds vazhdojnë në të ketë. Mos komunikim aty, në mes të Enis Morinës dhe Bardja Kupit nuk kuptohen. Në një mënyri falin topin tani skuadrës së Istogut. Do të kemi ndrim atje, kthehet në parket të këdrita kapitenit qëndrim Demi. Largohet i frustruar Bardja Kupi. Uniku. Shabani aty, shojmë kënë mendi. Shabani shkon vetë në kosh, nuk shënon. Shojmë 3 kunder 3, drita në anën tjetër. Qëndrim Demi në talët. Demi. Topi për musafirët nga Gjilani, duke se prejke e fundit po ishte nga një repeditarve të Istogut. Edhe 12 sekunda për akcionin e dritës. 2 minuta e 51 sekunda dhe në fund të pjesës së parë. Ashtan impenjimi maksimali trajnerit Fikret Shatri. Nuk ka pik aty për Enis Morinën. Po atë kapi topin Kelmendi me reboundin e trejt personal në anën tjetër. Gjuaj tje nga baseline atje, nuk ka pik për tre, për Istogun, dalë shpejt, Barmor në kondër zbritje. Një coast to coast i ti, end one. Xavier Barmor, shënon dhe ndalët me faul. Pika 11 e Barmor. Realizatori më i mirë për momentin të kësë skuadra e Arsikola dritës, të shojmë. Vinët gjuaj tjeve të lira, shënon Barmor. Më herët në këta qerek, kur unë ishte në vinët gjuaj tjeve të lira, shënoj njërën nga dy tentimet. Kësa herat vetëmën që pat ishte i sakt. 12 pik. Shabani, qarkullon topjat jashtë për metrit. Uniku, gabim në hapa. Ankohet aty tek gjyqtari Daud Mehmeti, por e qartë aty, 31-34, 3 pike përsi, kjo është ajo e përsia më shpeshtë që e ka pasur gjatë. Kësa e ndeshe dherë më tani skuadra e dritës. Një floater nga Barmor, nuk ka shënim, ndërim Januza i inkuadruar para pak qasteve i këthyë në parketëse, kap topin aty. Dhe në fakt edhe është fauluar. Vazhdan aty diskutimi i Fisnik Unikuit me gjyqtarin Daud Mehmeti për referimin atyre hapave. Në anën tjetër Shabani vetëm në baseline në tenton të reshën, nuk është i sakt. Bardja Kupi me rebound i këthyër për sëri në parket, shojmë gjuaj tja për tre, shikoni Jakupi! E për cjellët vetëm atë
kopje e topit në anën tjetër, vrapi nga njëri kosh në tjetërin, rebound ofanziv, shënon dhe ndalët me faul, Bardh Jakupi. Pika e 7 personale, ishën këto pikët e para të Jakupit në këtë qerek të dytë, kur kanë gjelur në 1 minutë 20 sekunda dhe në fund. Nuk shënon nga vijet gjuajtjeve të lira, betët në kuotën e 7 pikëve, 31-36, 5 pikë e përsi për Arsikola Dritën. Shabani. Shabani mundohet a gjenë Miza Skrelin aty në në kosh. Në anën tjetër. Bashve primi Mehmetit me qëndrim Demin nuk përfundon me sukses. Uniku në anën tjetër del me shpeci, shkon vetë të në tonë koshin, nuk ka shënim për playmakerin e Istogut. Dhe shikoni këto pasime në kundër zbritje. Kësa here asistimi qëndrim Demit për Arjan Mehmetin deli sukseshëm. Mehmeti me pikën e 6. Intercepton pasimin aty për pak qaste Rinar Ahmeti duke larguar topin jashtë. 7 pike përsi për skuadrën e Dritës që është e përsia më e lartë në takim. Gjuajtje nga Uniku për 3 nuk ka shënim prapë. Mehmeti gabon ma atë pasim aty nuk kuptuot me Rinar Ahmetin. Uniku në kundër zbritje, ndalët me faul aty të ashpër Mirza Skrelia nga Bardh Jakupi, cili shkakton personalen e dytë do tjetë në vindet gjuajtjeve të lira Skrelia, cili dherë më tani ka shënuar vetëm 2 pik, ka dhe 3 rebounds. Në vijnë gjuajtjeve të lira, nuk është i sakë në tentimin e parë. Shtera parë që është në vijnë gjuajtjeve të lira. 1-3 në tentimet për 2 pik, i sakë në gjuajtjen e dytë, Mirza Skrelia. Pika e tretë personalet i, të gjitha i ka në këtë qerek të dytë. 20 sekundat e fundit të pjesë parë, 6 pike përsi për Dritën. Pa të shumë që pjesa e parë do të përfundoj me përsi në Gjilanazve, për të shumë me qëfara përsi nuk shënoj, ka topi me rival ofensiv, qëndrim Demi dhe ndalët me faul më pas. Do tjetë në vijnë gjuajtjeve të lira, 8.4 sekunda para fundit të pjesë e parë në Istog. Patë nuk shënoj në gjuajtjen e parë Demi. Asë në dytën, por për pak aty shënon të Shabani. Kapin topin prapë, Musa Ferët edhe 3 sekunda. Duhet lirot nga topi aty. Me gjitha të kishtë shkelur vina autit Rinar Ahmeti. Këto vetë se ka përfunduar pjesa parë 200-at përshojmë. Do të përfundoj kjo pjesë parë me e përsin e Dritës, prej 6 pikve, 32-38, këtë që reki 2, 19-10 për skuadrën e Dritës. Dhe me këto pamje dhe këtë rezultatë do të shkëputemi për pak qase për një pushim të zakonqëm prej dikurët 15 minuta për të këtër për sëri me pjesën e 2 të deshjes përfundimtare saj përket fituesit për këtë edicion 2020-21 në ligën e partë të meshkujve. Është ndeshja e dytë e finales në mes të Arsikola Dritës dhe Istogut.